Selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Të dashurit e mi, ditën e sotme po dëgjoja një mesazh shumë interesant nga një mendimtar islam i cili po tregonte për një ngjarje shumë interesante në realitetet e përditshme të shoqërisë së tij. Thoshte që një mik i imi ndroi jetë dhe shkova në gjenazën e tij. Pa ashtë birin, mezi e mbanin nga mërzia dhe dëshpërimi për humjen e babait. Pastaj thot ditën e nesërme, u shkova për të kry ato ngushëllimet tek familja e mikut tim dhe e gjeta të birin duke qeshme të madhe. A ka diçka normale, a jo normale në këtë pikë? Jo, gjithçka është normale. Thot në një moment tjetër, një mik i imi, shumë pasanik, ndroi jetë. I la trashëgimi të bijve një pasuni përrallore. Ca ditë më pas, unë shkova me një projekt bamirës për të kërku ndihmë tek i biri i mikut tim. Edhe thot, pas shumë e shumë përpjekjesh, mora diçka shumë të vogël. A ka diçka normale, a jo normale në këtë? Thot, jo, gjithçka është normale. Subhanallah. Dhe mesazhi i këtyre dy rrëfimeve të shkurtra është shumë i qartë. Që aq çfarë mundesh me e ba, bane sa je gjallë. Sepse atë çfarë ti nuk e bën sot, mos prit me e bati kusht tjetër për ty nesër. Këtë mesazh po e them duke marrë shkas edhe nga pyetjet e shumta që më vijnë dhe më thonë se a bën që të bajmë hatme për shpirtin e babës, a bën me ba këtë për nanën, a bën po. Bën për me iba, edhe janë të lejuar të gjitha për me iba, edhe me ba hatme Kur'anit për shpirtin e të vdekurit, edhe me lexu Kur'an për shpirtin e tij, edhe me dasa da ka për shpirtin e tij, edhe me ulut pa domethënë pa lexu diçka nga Kurani, thjesht një lutje o Zot mëshiroj babën tim, nanën time. Po, kret janë të lejuara. Tamam. Porse ajo çfarë duhet të nxisim ne më të madhe sot është që gjithë secili më u mundu me e shfrytzu kohën e tij në këtë botë dhe me ba sa të ketë mundësi prej të mirave. Dhe mos me prit se nesër dikush do të mendohet për të. Dhe mos me pretendu dikush sot se nëse dikush prej të dashurve tonë që ka kaluar nga kjo botë, që ndoshta nuk ka pas asnjë lidhje me besimin, nuk duhet të pretenduam ne sot se me kënimet tona, me leximet tona, me sadakat tona do të dalin selamet. Ne patjetër që nuk e humbim shpresën nga mëshira e Allahut asnjëherë. Dhe lutem me zemër që Allahu subhanahu wa taala me imshiru të dashurit tan, dhe ata që kanë kaluar nga kjo botë. Por se thelbi dhe qëllimi i të dashurit të mi është që atë çfarë lexojmë nga Kurani dhe atë çfarë lexojmë nga jeta e pejgamberit alayhi sallatu wasallam me u mundu dhe me u përpjek me e zbatu në jetën tonë të përdiqme sa jemi në këtë botë. Tamam si që thuet në trashëgimin tonë islame, që jeto sa të duash se një dit do të vdesësh, dhe duaj këtë duash se një dit do të ndahesh për ti. Meseleja është që me e shfrytzu kohën dhe me u bagadi, që kur largohemi nga kjo botë, na përmenden, as na përmenden, u kujtuan për ne, as u kujtuan për ne, të kemi me çfarë të dalim, për paradurve të Allahu subhanahu ta'ala, e mi të gjitha të shpresojmë në mëshiren dhe bekimet e ti, se po të mos jetë mëshira e ti, edhe po të jemi matë devoqmit e botës, e të mos pranohemi të këzoti, nuk në ka asë një blerë. Ju du për hirë të Allahu dhe lutem për gjithë se cilin për jush, një ditë të marë, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.